Quem dá é Navaku. E enfermeira é Vietor. Me sot na cat ponto que compassa nem com. E já rabisicir me diz cliente que marin jumas. Me liria nem elid me masum. Põe ne tira que marin e entecnacion me ponantime. Prodhojmë një në 10 kile, 50 kile, toka tona nuk kemi shumë. Ama me makinën, si e ku marrë shtoj, makini bo ju pësh, jesh falemderit shumë, onë konkursoj kohën te me shumë. Tani për me makini mjeli nuk më shkuon që rekore. 3-4 minuta me në fjallë maksimumi një lopë, që e mjeli me atë. Bulmetin, qishboj, qëf gjiz, qumësh, djath, produkt që e këmë shqit, e ne me pastërti, ke gratë në përkatë punët, e shesin në Maqellare marrin, e në gjalpin e shes mrenda për brenda. Kjo e ka lare, se ka të pullat baza. Kjo e ka kuqen, ajo e ka zeka. Të punësojmë i familje që këto. Se s'kimi ku me që tjetër këndi?